Deputeti Goshi, se qytetarët e Republikës nuk po e shohin që është shumë vështirë të flasësh për ndërhyrjeve tuaja këtu. Qytetarët e Republikës nuk e shohin, nuk e din pse nga një herë po marr kohë më shumë sepse duhet të presë që të ndaleni ju. Për mua, deputeti Goshi, vazhdon të mbetet e pabesueshme sa e pafundme është papjekuria juaj. Andaj, mos më ndërpreni, sa herë doni fjallën e merni, po mos më ndërpreni, se qytetarët nuk e din, pse fjallimi im ka pa uzan. Ja, vazhdoni fjallën, kryeministrit, ju lutem. Fjallimi im të dashu qytetar ka pa uzan ndërmjet, sepse duhet të qetësohet njëri. Faleminderit. Po ajo që ka e trënditi kryeministrin dhe upi kontrolën, ke vesh një fjallë. Dopt, kryeministr. Pra për të thamë edhe publikisht ato që të thashe se ka njënë është të medje. Dhe u zbehe, u sarakuqe, u që orientove, u që regulove, e humbe kohën, vesh për një fjallë. Dopt, kryeministr. Po harran, kryeministr, se prej asoj karikës ku e mullë, njëti e konë brapa, ke gjujtë me vo, piktu afer ke gjujtë, pa arsin tonë me sprajnë, sy, gaz lotësjelës, ke sulmu fizikisht, më ke gjujtë mu, aty jam kënë ullun, më ke gjujtë me gaz lotësjelës, edhe nuk ka bu kërkush në i tragedi ka shtë madhe, me u trëndit ka shumë sa ti për një fjallet dopt. Dopt në përfasimin tonë për balë sërbis, dopt për mënyrën se ti zëtë një qëshin të rëndë qëndrime tua, dopt zëtë një mënyrën se si komunikon, dopt zëtë një sepse nuk vjen me raportun ku vend, dopt zëtë një sepse ti nuk për përfason dinitet që në vendin tonë. Dopt, zot një, sepse ti e ki kolë këtë kuvend. Dopt, zot një, sepse ti e ki që njështë drejt vdekjes. Dopt, zot një, shumë të dopt.